Që 5 muaj si pasoj rëshqitjes së dheut në hyrje të fshatit Leskovec, është shembur një piesë rrugës e këti lokaliteti, me që rras banorët tashmë nuk më mund të qarkullojnë jo vetëm automjete. Gani Berisha nga ky lokalitet thot se më shembje në rrugës, përveç vështërsive dhe tjera që përbalemi, kjo gjë tashmë na ka blokuar në tërsi dhe askuajt të cilët i përdorin për bartje të ushqimit të baktive nuk mund të levizin në këtë rrugë, ndërsa është e pamundur që të bëjmë edhe transportimin e të sëmurëve për trajtim mjekësor në Prizren. Por afërsisht që 5 muaj, 6 muaj kjo rëshitje e kësaj pjesës këtu, na ka bon pengesë edhe për mos me mujtë me qarkullu me kjera apo me diçka tjetër. Këtu që shpëshit edhe vetë këtu nuk është në gjendje dhe kali, se jo kjerim, po nuk është në gjendje dhe kali me dolë. Ka fshit shumë keqë. Presim për komunës që të merë mos, a këtuve që e kanë prej, që shifet e kanë prej asfaltën për me regullu. Po tash nuk e di unë tash... Po t'i pëse s'ka në orë, bëjmë do zhavarë mi shtru, do zalë për mi, me bu një rrugë të kalimshme për me kalue një smuje një sanë, për me qutin në Prizren. Të njëtë halë, ndanë edhe banori tjetër i këti lokaliteti Avdulla Shala, i cili thotë se ka në prënsi 40 dhi dhe ushqimin për to në këtë pjesë të rrugës e bën me krat deri të pjesa tjetër e rrugës me qërast bartjen e bën me kuaj. Që kalim ku e kom, sa gjinë për lipet me pru i kom. Ja gjazet së bërë, i pëja tjene, ati e i shimin. Po, keni të sëmur këtu? Ko të sëmur, bo në sopë dy kera, e kom kerat bilon këtu, në sëmë përvin, përmë prishen kerat. Gani Berisha thot se për këtë shqecim të rrëth 50 banorëve të Leskovecit e kanë njoftuar drejtorin e shërbimeve publike në Prizren Hasan Hasanin, i cili thot se nuk e ka përfilur atë gjatë një takimi që ka pasur se fundin në objektin administratës komunale në Prizren. Kërkesa jonë, thot Ganiu, është që të intervenohet sa më shpejt dhe në rrugën e dëmtuar të hudhët zhavor. Po, jëmë konë në edhe djetë, Hasan Hasani, këmë pësedu edhe për këtë rrugë, nuk më kam marë parasysh, veç kur këmë më nda, tha, këmë trokit në dirë, këmë trokit në dirë, tha, trokit në dirë, tha, shpo. Tha, unë atë thash hyrë, tha, unë nuk ndë gjova. Edhe të erë e kumë pritë dhe më thonë në koridar. Kur ka dolë në koridar, thash, shfar qëtësimi ki? Thash, qëtësimi në ka fshit rruga në fshatin Leskovec. Thash, bëm zhavarë me meshtru vë dishka. Thash, më ka marë parasysh, thash, ditën e mirë, ditën e mirë. Vazhdova unë për në shpi. Në kohën e qëndrimit të ekipit ton televiziv në vendngjarje, arriti edhe një ekipi mjekëve nga qendra kryesore e mjekësisë familjare e Prizrenit për të bërë vaksinimin e fëmijëve të Leskovecit. Me të arritur në vendin ku është të shembur rruga, në pamundësi të shkuarjes në fshat, mjekët u detyruan që vaksinimin ta bëjnë në mes të rrugës pasjellës së fëmijëve nga familjarët e tyre. Lidhur me këtë shqetësim të këtyre banorëve, ne gjatë ditës nuk kemi arritur asesi të kontaktojmë organet kompetente komunale.